Un po i lexoj me çemet e simptomat ende pa kalu në pjesë tjetër, e kam dy pyetje tek te pjesa e simptomave, është një shikuese që ka thënë un gjatë gjithë kohës i kam hund e bllokuara, por nuk kam sekret në hund. Po, së pari duhet të bëjmë një ekzaminim të, ose të shohim se çfarë po e bllokon. Duhet të ekzaminohet perdja ashtu quajtur apedra e hundës septumi nazal, kalushmëria e kanaleve, konkat nazale, a janë të rritur apo jo, mukoza, që a i mbështjellësi i kavitetit nazal, se është i ajon apo jo. Mund të ketë shumë arsye se pse ndodhë kjo. Kështu që një ekzaminim i hundës është i domosdoshëm në këtë rast për të orientuar se si mund të trajtohet. Çfarë ekzaminime konkretisht kërkohen? Ekzaminimet janë të thjeshta, do të kemi rinoskopinë përparme, ekzaminimin e pjesë përparme të hundës, si dhe ekzaminimet me fibroskop, është një lloj optike fleksibile që futet në hundë dhe shohin pjesën e pasme të hundës. Këto janë ato ekzaminimet standarde, të cilat na japin informata për kalueshmërinë e ajrit nëpër hundë. Kurse për ekzaminimin e sinusëve, domethënë tafsira paranazale, pasi që ato nuk mund t'i shohim ndryshe, standardi artë është të bëhet një CT. CT-ja e sinuze duhet ta kemi parasysh se bardhë me vete edhe një pasoj, pasi që kemi të bëjmë me rezatim, dhe si të tillë ne mundohemi t'i shmangemi. Ekzistojnë protokollet caktuara dhe stadit caktuara kur duhet kërkohet një CT. Pytja dytë e simptomat është nuk u dhejtë e ullë kokën posh, as për këpuca, sepse kam maramendje dhe kokë dhembje çdoherë. Në qo se kokë dhembja gjatë për kulje së kokës është në nivel të balit në pjesën në mes të syve, atëherë potencialisht kemi të bëjmë me një sinuzit. Të këto pacient duhet domës është shumërisht të bëjt një CT sinusve për të parë se ku është problemi. Por pa tjetër me rekomandim të mjekut, me ekzaminim para prak të mjekut. Po, absolutisht, mos marin vendimet të tila, me gjithë edhe nuk realizohet, ndoshta dikun privat mund të realizohen, por jo pa rekomandim një konsulte doktor Zhimi dhe pastaj shikohet nëse ka nevoj apo s'ka nevoj. Ekzaminime shtesa apo jo.